Qysh ku më poj, jo me rrëmë, më rrëra së përna vijë, politika së përna vijë, politika ku më patë në vjetë, së po rrëmë më ato tratijet, ato rranat, ato pavarët, përna vijën veç, të vërtetat, që tu jo? E të vërtetat me synë, qëtëro me synë, qëtëro. E vërtetat që tu jo konë shkijet, që tu kamot ke poskijet, që kjo më vërtetat, ta shë sikije më, adi? E ku shkojsh në Zvicër, në balëzun që s'ka më shkije ku, ali? Po. Dëmone ke qenë t'i udhën. Po, udhën dhe qenë udhën. E, nështë ta më s'ke bjerë nërmat në armë e nga vizitur. Aja, po, isha. Supi! Ku mërë, s'mi ka shtinë durë shkije në për strejca, s'mi ka mërë si ngore që ka kumë po, s'mi ka mërë sërbi kofet, s'mi ka mërë shkollata për carojve, për isada, dhe që 2-3 vjetë ka një vjezinja këtu e kur vina pejnë në Prishtinë, pejnë në Bilush, kur vishem këtu në, kruja më thëke,
Pas ka bukur gjo, a unë me guja djenë në logoni më shqirëshem, atë gërën që s'po më shqirën më spiza, kur mi që më këtu, pas ka bukur gjo, a unë këpru, nëse ke mu, unë i thëshem, o, mi karma, rrugës, pejnë, Prishtinë, dhej, këtë t'i s'po përvjezë, a i më qovë, po përvjezës, pas ka bukur gjo. Unë, i diva të heket, edhe në, dhe me të shtetëve, që mi do për joshta, në bodh, mërë, Tashe të tjela, inshalla. Ma s'ko mja marrë kush kofren, kolladat s'ko mja marrë. Jo që më kanë fikë, po, më kanë ndollë, më kanë bonë. 5 kg me firue. 5 kg ku firue të më bonë ato, dojtë të mishti. Kush që konë këtu, dhena, pikën e fundit, qka kanë bonë, qka s'kanë bonë, judi. Në s'kemi pa, s'kemi një. Në kemi një me pa në studio. Pa një lalit. Ja, qime me të topave, të mitralizave, të ato sadës kemi një. Ju i kemi një. Pa një lalit, sa kemi ditë dhe sa kemi mund, kemi mundu me atanë. Sa kemi ditë dhe që kemi pas mundësit, adi se... Sa kemi pas mundësit? Po në fundit me Kalashnikov kundër ten, kësë kom pak si zorë, adi, po në me gjitha tonë, prap i kemi qinru, adi. Tu, qysh për qysh, që edhe qysh e kemi një, lezi, on maj të më tukë. Lezi? Lezi s'ka edhe të mele të shpitë, di, të thot, është i shkatru komplet, një shpio në komë, të tjeqja dhe gjaminje, të thot s'ka ku zonë. Aty ku jemi bojnë luftet më të mëgaja, luftet ma madhe nështë që mundu në mëjtë nërman, në këtë ratë të bojnë lezë dhe një shkotë. Jënë të dy katunët më të vogëve, që ja kemi bërgjë për minimua të katunëve, jënë dy katunët që e të dëmtuve, edhe materialisht, po edhe, të thot, nga una njerë. A lezi, po më shkrujt që me dhonë me shkonja darta, dukatë që të një ju, se atje i kanë bonë që shë luftën burë. Luftimet e mëdha, e? Luftimet që shë luftën lezion. Lezion edhe plus një shkova. Dhe dhe në luftimet kanë bonë lezi edhe një shkova. Pa tash Bilushë se në lëm bashkët, a di se... Bilusha... Se në Bilushë jenë nisën në komunë prezident, Bilushë o nisë kjo loja, kjo dasën. Po. Dhe i përfit këtë komunës ati. Po pak, dhe edhe në Bilush ka përfundruar. Qatë kërën që ke po qatë gjipit, qatë ty, adi, i kalon kosë këtë adi, një 4 oficira, e që tu në moj e 3 dit, një 3 qërë, adi, njëni për aty në konë të ligonon, që ajo rrasë që të zvojmë, poshtë, edhe ati natë kemi posë, në gjithë ditën kemi posë që tu të shkolla, më dhe jemi të rejtë kamallë e kalarëve, asaj s'grykës, ato në kanë zonë, në kanë zonë grykën natë, në kemi pritë ku o posë të tërë, edhe aty kemi posë luftimi. Më një fjallë, Bilusha është gati lezit edhe e shkollës ati. Të shkijet se kanë ditë sa jemi në Bilusha. Sa jemi? Në mbromje me 6-in kanë ardhen ofër 60 kamiona e autobuze me shkije. Në oqë, në në Savoj kemi prit të shkollë ati, se kemi ditë që kanë ardhen në Bilusha. Po ato ku kanë ardhen njerë dy, ati një gjipë edhe një kombi. Se kanë ditë që jemi këtu, se ti shkonë dikush ose ti shkonë popli, nështë edhe dhe asi traftar që shpi të shti, i kishme emru që jemi këtu. Gjeshit, po, për mi shqit, a bëbjesh është më? E, do me dhona di, s'ka pas kush me shkua dhe ato kanarë këtë lirisht, adi, mërë po në Bilush ju ka dalë dardhë me bisht, adi, si ju ka dalë që shkanë mendu ato, adi. Kështu që na, me atanën, bile... Sa në kërkushin këtu? Po, akin e jeshkohës dhe lezit e kemi ndarë, adi, jemi mundu, adi, më zane për të susë, adi, nështë ta keni, adi, edhe atje kemi pas luftime, kemi pas edhe në malë brutë luftime, kemi pas një shkovë në imjet kushninit, të më dhënë, na, qato pak djemë që e më konën, ato atë vetën, po gjithë për vetë je kanë zërë, po edhe akin e atyne që e më vra, ma mërë manë e gjithë, dhe e diko kemi, e kemi në zërë. Tash në ka jetë ala punë, adi, se lufta, ka përfundu lufta armatosne, so, me pushë, so. Tash, onë i formë luft tjetër, zi mës me ra poshtë mundi, gjakë i atyne që e më vra, duhet me që për para, që jemi betu atërë me quët drejt pavarësisa unëtë. Se tash ala kemi punë edhe e 3-4 vjetë, po jo me pusht tash, po me diplomacia unëtë. Po me... E na, do të mundonë tash që bile mos me shkelë në gjakun e atyne që jenë vra për që ditët. Bile me arrejt të ajo kryesore, mësani në të mirën ato që din me bo politike, kryesore din që i shkavi e ka në nishet e tje, ose edhe në Rusinë e shkonë, na, do të mukonë zotë të i vandi, e ku të vish 5 vitës ditë,
E jo mi adhon 100 franga, 50 franga, jo çikolade, jo kafe, që ishtë ta kanë marrën. Po mo, dhe dhët me të përshëndet ushtarët ose milicët tonë, di? Edhe më ardhë qishi ka i e në shfi, e me shku në gërbete. Që të gjona, ma mërmalja që dhët bonë. E me fletë atje në malë, me fletë në malë. Kri së konë, a mi si i ko konë këshu. A djek për se veti, a djek në veti, a djek për... Apo di që më të qëtë? Apo di, apo kujtën, shka po du me thonë? E lali, ti që bi, e honi ushtris. Po, që shikimi do informata, no? Me këtë gjitë, ndohë që ka i zxarti. Se që shpedin që i ka shimë, pas më latë njërë që du të shkolla kretë, a konë zxarti, shekici e dëni që më dohë, da? A onë me di që shkolla. E a ditë ku ka në me 7 prill, jenë konë 4 oficira, edhe një gjipë, edhe një kombi tjetër, konë masatyri. Ky sokollë për zveti, pa kemi kallë në no. Se tu ka pas shkije, gjaurra ka pas mënda. E që aty në borë shkollës, e ja kemi ikë për me liru o borën e shkollës, që aty në borë shkollës, e ka një kallës. E ja kemi pete shpia e Rakipit, pete shpia Lirit Sepetinit, të ato shpia tjera, të për mi shpit Lëzmarrem, pe aty kemi gjujtë me asi topa që kemi pas në, me ato sandet tane. E në borë shkollës, e ka një djegë. E aty, kësh neve nga mërmanja që që kimi po, adi? E atyve njën ka jetë gjallë, adi? E aje, mësa e ka ikën e ka shku në voqë, që ashtu i përgjallë, adi? Se një ushtari unë e ka njëkë me snajper, drejt e shkia Malushit. Aje, papush ka ikën. E aje, ka ikën, mësa e ka shku në voqë, që më doko që qaj edhe i ka vra ato qënë, ato qënë, që ja 4 vetë, adi? Qa dit ka ndolla e ra? Qa dit? No, pete dhja lësrushin, një konë një grupe jona. Adi, na jemi konë komplet rrëthur, si t'ja nisi të shpia e Fërimit Bajramit, në bafshat i poshtë, akoll për akoll të shpia t'jemi konë, se e kemi ti që konë marë, se e kemi pa që një natë fërtare në konë noqë, që ka nërë 60 kamiona, zotje disa, në atë ditë s'ka pas kufar domi. Në ju domi ju? Njerëz, adi, as bila si e ngërvisht, adi, na kemi kalu që shokon ma mirë, ati dhe piskama e shkojshin si me pal magare këtu. Se ku ja kemi fut për me shpit Lëzmarrem, ati me atë mërtojnë tonë që kemi pas, që garanë në klasë, a ke pa atë vandin? Në zëtësin e lëshonë. Aty, veç që ka shku piskama se e ndjekë, sukur atë kinxin. Sukur kinxin gje e pjekë, që ashtu një konë ndjekë ato mërënda. E u ka shku piskama, sukur magare këtë palë. Mirë po, no, u të rekëm, se normal se në rrëthun, në dollën me tenka veç ti si e konë, këto gje e në konë e dinë, që që konë marak shkijet, ati, në dollën me tenka ka lakit bilushës, na, ka bota zeza, ne, në dollën zani edhe në rritë, e në rrëthun njëve në lonë me disë, në jetën të derin, bromje, jetën për mimalë që u kalarëve ati. Edhe, e pritëm në që e fejdia konë me ne, e pritëm u botë tërë, e në ta për ne, o konë ati. No, ju gjujtëm edhe njërë atje, edhe një falë luftë e vogullë atje, edhe atje, ja 2-3, bilër njëni për aty në du të më konkuronë që shqipi. Edhe atje, ja 2-3 i domë, edhe atje u dëturu me dalë për mi për panikë ati. Ate kemi prit gjithë natën, normal, në qashtu në fletat e fletën, sa bajnë në kemi prit, atëherë ka nërë përforcima ati në altë, atëherë për atje kemi gjujtë prapë me snajper, ke kemi pas një farë pushke, i gjujtë ke largë, atëherë u jemi dëturu e, se na rrëthun, kje që jemi dëturu me dalë, ka për mi e shkovë, e me i mrandan prezran, në Tusus, që atje më zani që në kona të luftë të qira. Qështu më punë e këti gjipi.